Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se ardhët. Sot do përgatisim disa pogaxhëza të vogla, të cilat me vërtet përgatiten shumë shpejt dhe lehtë, bëhen pa maja buke, janë ideale nëse keni mysafir të papritur, ose thjesht për një pasdite të këndshme për të shoqëruar me çajin e pasdites. Vazhdojmë tani me përgatitjen. Sparën e enën ku do formojmë rrumin, do shtoj 125 g margarinë, por sigurohuni që margarina të jetë zbutur në temperaturë dhome, për para se ta përdorni diku 2-3 orë. Me një herë tani të ina, do shtojmë 100 ml vaj. Shtojmë 100 ml ujë. Gjithashtu edhe 100 ml kos, ose do i matni me gotat të ujit. Më falni me gotat të çajit, një gotë çaj nga secila. Të e përzijem një herë kështu nga pak të gjithë këta përbërës që i kemi shtuar mbrinda. Në këto pogaxhëza do shtojmë edhe një lug gjele sheqer pluhur, do i ban edhe më të shkrifta. Një lug kafeje me kryp. Pluhur për pjekje, njëjtë vetëm një lug kafeje. Nuk duam që të na fryhen shumë, por thjesht sa të na mbesin të buta. Dhe kur tham lug kafeje, është kjo luga e mesme. Tani do vazhdojmë që të shtojmë mielin, dhe si që tham gjithmonë kujdes me mielin, do na duhen dikon 600-650 g miel për të masa që po i përdor, dhe në këtë brum nuk do shtojmë fare as vezë. Vazhdojmë tani kështu me dorë që të formojmë një brum të mirë, të butë dhe të lëmuar, kujdes mos ta forcojmë shumë brumin. Si që kam treguar disa herë në videot e mia, brumat të cilat mbrenda kanë margarinë, do i kontrolloni shumë leht kur të bëhen gati. Pasi do shkepen nga ena ku po e formojmë brumin, po ashtu do shkepen edhe nga dora. Atëherë do e dalloni se brumin e keni gati. Vazhdojmë tani, do të me ngjeshim edhe pak kështu. Kështu pra duhet të jetë brumi, brum i butë dhe i lëmuar, nuk duhet ta forcojmë shumë, dhe mua më dashën fix 600 gram për ta formuar këtë brum. Tani brumin do e marim në masën e punës. Shtojmë që të heqim kuleq të veqel, do i bëjmë kështu dikun në këtë matësi. Dhe nga kjo brum, me të vërtet, do fitoni shumë copë të pogaqeve. Po në qopë si keni dëshirë, ju mund të jepni edhe ndë një formë tjetër, por ju sugjeroj të provoni në këtë mënyrë që po i bëj unë, pasi me të vërtet do duke shumë bukur. Vazhdojmë një herë, i bëjmë kështu të gjitha kuleq. Nga kjo brum, unë kam fituar 17 copë pogaqëze më të vogla. Tani marim brumin e pogaqës së parë dhe kështu me duar pak të qili. Qilet brumi lehtë pasi është i butë. Për mbushjen, unë po përdor gjizë në të cilën kam shtuar pak majdanos të freskët. Ju mund të mbushni me çfarë të lloj që ju keni dëshirë, të shtoni djath, ose të shtoni diçka tjetër. Vazhdojmë tani, i rotullojmë. Pasi që ti rotullojmë, anë të duarve, qoshet do i bëjmë kështu në këtë mënyrë. Në ke formuar si gjysën hana të vogla. Dhe ju demonstroj vetëm edhe një, edhe pse sigurisht e keni kuptuar me të parën, pasi me të vërtet bëhen shumë leht. Dhe brumi është aq i butë sa që qilet me dorë. Më një herë shtojmë nga mbushja. E rotullojmë. Rotullojmë një herë në formë të kifles. Dhe kështu duken tani të gjitha pasi kemi pregaditur dhe kam renditur në një tepsi përpjekje, ku dhe kam shtruar letër përpjekje. Për të lyer për mbi, do përdor një të kuqe të vezës, por të kuqe e vezës do shtoj pak pekmez. Pra ky është pekmezi që do përdor pekmez i rushit. Në qofë se nuk keni lirisht mund që të mos e shtoni, kjo është thjesht për t'i dhe ngjyrë më të bukur dhe aromë më të këndshme. Të kuqe e vezës do shtoj pysëm luge kafeje me pekmez. Përzijem.
tani se cilën pogoqe, do vazhdojmë që ta glyjmë kështu leht në përzierjen e pekmezit dhe vezëve. Bëhen leht, shpejt, nuk kanë shumë harxhime, ideale për festa ose për mysafir si që thash më herët. Pasi edhe do duken bukur në tavolinë. Në recetën originale të këtyre pogaqeve, ka edhe farë susami të zezë, por qofse nuk mund të gjeni, do shtoni edhe susam të thjesht të bardhë. Vazhdojmë tani kështu nga pak, shtojmë mbi të gjitha. Dhe tani janë të gatshme për në furë, fura duhet që tjetë nxehtë në 220 gradë, dhe do i pjekim dikon prafërsisht 20 deri në 25 minuta. Asnjëherë nuk guxojmë që t'i skuqim shumë, sepse atëherë do na thahen shumë. Pogaqet dalin nga dal po pjekjen dhe tani janë gati, ndërkohë edhe çaji është gati. Vazhdojmë dhe t'i servojmë, sa janë kështu të nxehta. Pogaqet tani janë gati, janë ftofur pak dhe i kam servuar dhe unë vendosa që t'i servoj në këtë mënyrë për një mëngjes të shpejtë. Deri në recetën e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë, të dashur miqë.